Ka shumë njerëz që e pëlqejnë të lloj byreku, të jep një farë freskie, se është si puna picës. Të dashur ndjekës, në këto ditë të nxehta të verës, do përgatis një byrek. Byreku është me peta gjysmë të pjekme, kam përgatit 4 kokra domate mesatare, edhe 2 qep të plota. Se baza e këtij byreku është qep me domate dhe pak piper të zi. I hudh pak kryp, do t'i hudh pak vaj, po ja, me vaj gjelle, se digjet dhe i humbin dhe vlerat, edhe pak piper të zi. Kjo do pak piper të zi, edhe pak pikante. Tash i lejmë të kavërdiset, në fillim me zjarr të fortë, po pastaj tura, do majmë dhe ujin e ngrohtë, se do zihet pak me ujë të ngrohtë. Qepën do ta lejmë pak të zbutet dhe të kavërdiset, jo të marrë ngjyrë. Duke e përzi vazhdimisht, edhe mund ta mulosh, po unë kam hapur se m'digjet në këtë tenxhere se e njit, se qepa karamelizohet shumë shpejt. Andaj po i rri çike koka. Ashti qepa është bërë siç duhet, është karamelizuar, ka fillu me njit me i fjalë, e ka përthirr gjithë lëngun dhe ka ngel ajo ëmbëlsia e qepës. Ashti do t'ju hedhim domatet. Ja, unë i kam heq pothuajse lëngun me farat, se e tharton, nuk kanë në ëmbëlsi. A kjo e atë duhet, po jo aq ta teproj, se të krijon aciditet, të smur stomaku. Le të duket qepa e bardhë, po është e butë, mos kërcasi në gojë. Tash e lejmë sa të zbutet komplet. Nuk njit tash ajo, se ka lëngun e domates. I piperit kuq, është pikant. Kjo me farza, duhet edhe me kujdes, shumë pak. Çdo gjë duhet ta marri me karar, edhe pak spec të kuq, jo pikant, omël, i them unë. Speci omël për ngjyrën, se sado domatet duken të kuqe kështu, po të rrejnë, ato janë mrena kot fare. I lejmë të zi, të zbuten bashkarisht, edhe do t'i hudhim dhe pak ujë, po ta përthithi pak lëngun e domates. E muloj pak, që të zbutet. Do i lejmë dhe pak të zbutet mirë, që të ngelet me shumë pak lëng. Kur janë pejtët të gatshme, duhet të dominoj më shumë lëngu i harxhës. Ja, drejt fundit është dhe kjo, është bë tamam pelte, dhe qepa është zbut komplet. Tash e mbyll vatrën, e largoj, se ju thash që duhet jetë pak e lirshme. Ja. Këto janë dhe pejtët, gjysmë të pjekme, janë të plota si pejtë, familjare. Ta shoh herë se sa janë, se nuk e kam pa. Nuk para i përdor shumë në këto. Po në njerë t'i kërkon halli, je pa qefa, je kështu. Kështu që këto. Për harxhën e byrekut, për t'u mpik spak, do përdor pak galet. E dini qa është galeta, buk e thekur, e bluar, që të trashet dhe mos rrjedhi harxha. Ajo mpikset vetvetiu. Ashtu i fillimisht në këtë tavën gjeta për të bërë këto lloj pete, do ta lyj pak me ynyrë. Nuk ka nevojë për shumë, kur janë harxh nuk ka nevojë. Ashtu filloj dhe vej petët. Petët do lyhen të gjitha, do t'i lyjm pak me ynyrë, se ato bëhen si lastik. Gjithmonë peta nuk është një lloj si peta që ne tollim. Ju hudhim pak qumësht. Fillimisht poshtë do vëmë dhe një petë tjetër, mos dali harxha. I than dhe kondicioneri me i herë, po s'ka gjë se unë do t'i lak pak me qumësht, edhe me pak ynyrë që të zbutet peta, edhe pak qumësht. Tashi do t'i hudh harxhën, jo gjithë, po tu e kap vene, me mos dalë shumë
bajate në gojë, po unë nuk më pëlqejnë shumë byrekët të trash në verë, se të bim pluq në barkë nga brumi, apo së është dhe pete trash, që më mirë planifikoni pak harë si puna ime më shumë, edhe petë më pak. Vetëm mos harroni që t'i boni qik me vaj të zbute. Jo shumë, po vene furqën, edhe pak qumësht. Gjithë hargjën mrena e ka, po pjesë që të zbusi edhe petën, edhe të ketë shije në gojë, që të mos jetë peta të dominoj e trash, po të zbutet si që duhet. I vendosim midis aty që të ngrehet, se gjithmonë mesi ngel më i sheshtë se anët. Ka ngeli pikë sa me i vadit këto pak, me morë shijen e hargjës. Tash i vende petën e fundit. E llogarisim që mos dali shumë. Po unë do i vej këtë më të hollën, që është pak më e hollë. Mos jetë kaq e trash këtu. Ashti në këtoj njërën që ka ngell, shtojmë dhe i qik qumësht, që ta lagi mirë, që të rri dhe i butë, se u thash këto petat, po si zbutet i bësh marifetin, ato ngelen ashtu si që janë. Fura do t'jetë e ngrohtë në kohën që fillon pregatitja e petave, për shtrim. Mos i hidhni vezë, se ky byrek nuk e pranon vezën. Kaq ishte. Nuk e fusim direkt, e lejmë pak të laget peta, të njomet, si i thonë në gjuhën popullore. Pak vaj ulliri ke cepat. Edhe byrekun e nxora nga fura, është bëj i butë, ashtu si që duhet. Ashtu e kam gati, edhe mund t'a presë, është shumë i nxehtë. Na bëft mirë dhe ne.